Ka hyrë në ditën e 4 procesi i numërimit të votave në qarkun më të madh dhe më të rëndësishëm në vend, atë të Tiranës. Ky proces po zhvillohet me ritme të qëndrueshme dhe në vëzhgimin e ngushtë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe subjekteve politike. Nga 1282 qendra votimi në total, deri tani janë rinumëruar 422 dhe rezultatet e para tregojnë për një humbje të votave për partitë kryesore. Partia Demokratike ka humbur 206 vota, ndërsa Partia Socialiste rreth 180 vota, duke dëshmuar se pretendimet përfitore nga ky numërim nuk janë konfirmuar deri tani. Po në të njëjtën kohë, partitë më të vogla po raportojnë gjithashtu ndryshime në numrin e votave, megjithase në një shkallë më të ulët. Në këtë fazë, ku nuk ka indikacione se ky rinumërim do të ndikojë në ndryshimin e mandateve parlamentare në qarkun e Tiranës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar se procesi i rinumërimit do të vazhdojë deri në rreth 10 ditë të tjera, me hapjen dhe kontrollin e mbi 400.000 fletëve të votimit nga të gjithë qendrat nga ky qark. Ky proces po zhvillohet në një atmosferë ku partitë politike janë të kujdesshme, ndërsa presin përfundimin e tij për të përcaktuar pasojat e mundshme në rezultatin zgjedhor. Rinumërimi është pjesë e procedurave ligjore dhe të zbatueshme për garantimin e saktësisë së votimit dhe të besueshëm së zgjedhjeve, ndërkohë që vëzhguesit vendor dhe ndërkombëtar monitorojnë çdo fazë të procesit për të siguruar transparencë dhe korrektësi.